Numrohen shumë muaj tashmë që nga koha kur shteti zbarkoi në zyrat e televizionit Ora News dhe në pamundësi ligjore për të sekuestruar e vëndrynin, vendosën një administrator shtetror për kompaninë deri kur çështja të zgjidhej. Mosmarrveshjet kanë mbetur gjyqeve dhe tërsëllima me të cilën nisi rezultoi të ishte as më shumë as më pak se sa presioni i shtetit mbi një media. Skandale të ngjashme kjo qeveri ka shumë, por ajo që po ngjet në Ora News tani më e ka kaluar cakun, sepse në pamundësi për të zënë të zotin e kompanisë në çark, qeveria i është turrur punonjësve. Për ta sqaruar më mirë, më datë 17 tetor Arben Pinari, përgjegjës i kontrollit tatimor në drejtorinë e Tiranës, ka firmosur një shkresë ku njofton kompaninë Ora SHA për një vizitë fiskale që do të bëjnë punonjësit e tatimeve aty. Deri këtu asgjë e jashtëzakonshme. Sa do tendencioze të duket apo të jetë, në fund të fundit institucionet shtetërore kanë detyrim dhe detyrë të bëjnë punën e vet, por ndërsa numëron llojet e kontrollit që do t'i bëjnë arkës së Ora SHA, në njoftimin zyrtar thuhet se tatimorët do të merren seriozisht edhe me punëmarrësit, e paparë dhe e padëgjuar. E sikur të mos mjaftonte kjo, bashkë me shkresat zyrtare, është edhe formulari i dedikuar për punonjësit e Orës. Formulari thënçin sepse bëhet fjalë më shumë për një deklaratë pasurie e punonjësve që nuk dihet se mbi ç'bazë ligjore është hartuar. E sidomos për çarsye punonjësit janë të detyruar të deklarojnë katësidhet që çojnë në shtëpi. Formulari hartuar nga tatimorët e Tiranës nis me pyetjet për përbërjen familjare dhe më pas kalon tek të ardhurat. Ajo çfarë bën përshtypje është mënyra e formulimit të pyetjeve mbi të ardhurat që u jep punëmarrësi në rastin konkret Ora SHA. Të ardhura nga paga me pagesë në dorë dhe me bankë, shkruhet në formular. A nënkuptojnë me këtë tatimorët që Ora SHA mban punonjësit informal ose bën pagesa informale? Vërtet mendojnë tatimorët se kështu do të luftojnë informalitetin dhe kështu do të agoshdojnë të zotin e kompanisë me të cilin kanë luftën? Qesharake, zindjellse dhe nuk merr fund me kaq. Formulari vazhdon me kërkesa për të ardhura të tjera dhe shpenzime, nga pasuri të paluajtshme, të luajtshme, pagesa shëndeti apo shkollë fëmijësh. Tatimorët i japin të drejtë vetes të pyesin punonjësit e Ora SHA edhe nëse kanë udhëtuar jashtë dhe arsyet se pse kanë udhëtuar. Për çfarë arsye një qytetar shqiptar që bën një punë të ligjshme fiton bukën e gojës ndershmërisht dhe mundohet të ushqejë fëmijët në një vend kaq të vështirë sa Shqipëria, duhet i nënshtrohet një presioni të tillë? Ku është parë dëgjuar kjo taktik? Cili ligji jep të drejtën shtetit ta trajtojë qytetarin e tij si kriminal nën hetim? Ky është skandal, siç është edhe lehtësisht e lexueshme që meqë pronarit të Ora SHA nuk arritën të shkatrojnë pronat e biznesin, tani janë kthyer punonjësve dhe po u bëjnë presion atyre në forma të ndryshme që të mërziten, të friksohen dhe të lënë punën. Kjo duhet të marrë fund. Nëse Erioni, Edi apo kushdo tjetër do të luftojë me pronarin e një media, le të luftojnë me të. Nëse shkelet ligji, le të përgjigjet shkelsi. Por të merresh me punonjësit, gazetar ose jo, e të çosh fletushka tatimore për të thënë se ne jemi shteti e bëjmë ç'të duam, kjo e kalon cakun. Për këtë dikush duhet të përgjigjet. Këtij lloj presioni i duhet dhënë fund me një herë. Pamfleti është një platformë mediatike analitike që u lind sidomosdoshmëri një tribune pa kompromis, si një zë i fuqishëm në luftën pa ekuivok ndaj krimit dhe korrupsionit politik në Shqipëri.